Ale odkryliśmy, że nadal coś. Byłem taki. Bo si to też mówisz, a dziaro. Jak ja będę ta dziaro. Ta dziaro, my ci nie, bo to było tak ba. I ta dziaro, że to nie tylko ubiegł, nie jest. من لم يدع قول زور ولا عمل به فليس لله حاجة من يدع طعنة وشرابة لكم محمد عليه الصلاة والسلام وش نك ألاف يا أن الشبور دكيت شبيكو نك الله ما بوي تلا وش تيم ذبيه نك سيلة وش تيم ذبيه نك يوسف عشان مش مر بربر قوي بزر سيلة نك يوسف نك من ذيك الله ما سوجا سيلة نك يوسف نك تعرفون بيوك الله ما سوجا سيلة نك يوسف كيو نك تقويتون تعرف إذا أمر محمد صلى الله عليه وسلم تكش درب نفير Pse, e shumë pse, edhe lesi vila i hajën, Allah nuk ka nevojt të le shushqinë dhe të le shpurë, e të le shufinë. Allah u ka nevojt të bësh takua, i dhe varshën me këta gjerim tëmë. E pse të bësh takua? Jo për të një interes të zore, që ti jesh mikë Allah, dhe si mikë Allah, të mos kesh frikë, dhe të mos kesh mërzi, dhe më thëmë të jesh i siguruar. Dhe kjo i takua dhe dhe të largoj nga të gjitha këto gjinafe të cilat neve na servon natë e ditë jetë ajo më shumë se ku a servuar prindër e tamë dhe në deshë. Unë djetë në linë stash dhe të shkojmë nga dashuria njerëzë në dashurin e Zotit, nga dashuria e mishit, në dashurin e nurit, dashurin mishit kam fjallën shihni, dilin e përru, mish shihni, mish të cilin ne si njerëzë kemi lakmi, su jeri në nasja për pushe valim në nisa, edhe ditë nuk mund të ikish nga kimish, nga dëshira për ti mishi, pa mos edukuar me vetëm, që unë duhet të kemë dëshuri Zotën dhe lurën e ti, dhe ftyrën e ti, gjelalën e ti, e jo ftyrë gruaje, jo ftyrë nusje, jo ftyrë njeriu, jo ftyrë muri, për të cilit kemi të bërë shqmos, për të dukur burku. Ara i një njeri matha, dha hiuke, a mirën, kjo që të shohë e jash me ite, është shumë e kultivuar, u e balë, ti nuk e tharadhën, ndëse e mbrenç me jote është kërëti dhe është betë. E mbreqme jote është me verë, me harame, me përgojime. Në një vend duhet një pikë mishin që ka prekur harame dhe që shtritur dhe harame, nuk do të rritë, nuk do të hinë në qëmet. Me qëfar i ushqepë mi e ta. Me halala me harame. A kemi derë këtë. Nuk shohim, vetëm duham të shkrujmë me mërgungë për punësim. Vetëm kemi kërkesat për të blerë bloqe, për të blerë shtëpi, për të blerë këtë kushë pjetër shërjani, se që qëndrimi ka dhe të. Në që se besojmë se një mishë që rritë me haram të të hinë gjenet, të trireshim për të madhë me të hashtë kafshatën të ndaluar, dhe të të është jeshë fëmin në kafshatën të ndaluar. Të rridëshë të shikosh atë që nuk është për ty, të kesh lakmi atë që sënë shtë jotë,